Sipas karanfila gjellarit nga qendra lëvizja vetëvendosje njofton se në procesin e mbrëmshëm zgjedhor të lëvizjes vetëvendosje në Prizren, tani më kjo qendër ka gjithsët 28.3 dhe si pas ti ka rritur që kjo qendër të antarsoj edhe antarë të rinjë dhe tani më i ka kryer të gjitha procedurat që nga 7 muaj për procesin e mbrëmshëm zgjedhor, ku ka shkuar me rezultat të mirë dhe me pokshtu edhe me ardhje të reja. 7 maj, do më thënë që ka fillu organizimi i zgjedhjeve të mbrëmshme të lëvizjes vetëvendosje në qendrën Prizren, neve i kemi strukturu thuajse në çdo lagje dhe në çdo fshat pikat e lëvizjes vetëvendosje, ku ky proces ka shku shumë mirë dhe si rezultat kemi ardhje të reja në lëvizjen vetëvendosje dhe është pasunu me një numër shumë të madh, diku 800 aktivistë të ri sot i kemi në nivelin e parë organizativ. Ai pastaj tregoi se me votim të brendshëm dhe si kandidati vetëm ishte Artan Abrashi në afatet kohore dhe së fundi, pra të mërkurën, me 13 korrik është votuar Artan Abrashi për kryetar të lëvizjes vetëvendosje në Prizren dhe me vota prej 96.5%. Tani më është Artan Abrashi duke u dhequr këtë qendër. Ne me status të lëvizjes vetëvendosje e kemi që zgjedhja e kryetarit të bëhet me demokraci të drejtë për drejtë, një anton një vot. Dhe i kemi pas diku 22 vend votime, ku e kanë pas mundësin e votimit të gjithë aktivistë të lëvizjes vetëvendosje që gjenden në Prizren. Afatet kohore për dorëzimin e kandidaturave, sepse me statut të lëvizjes vetëvendosje kanë të drejtë se cili aktivist të garoj për pozitën e kryetarit të qendrës, dhe në afatet kohore prej që kemi pas prej 15 qeshore deri në 25 qeshore, në këto afate kohore ka qenë vetëm, me kemi pas vetëm një kandidat, ky është Artan Abrashi, dhe të mërkurën, pra me 13 korrik, është bërë votimi në të gjitha pikat, dhe vend votimet, ku i kemi pas në për këto pika, është votu Artan Abrashi dhe me një rezultat bindshëm, diku 96.5% të votave, ka fitu dhe kryetar të qendrës së lëvizjes vetëvendosje në Prizren e kemi Artan Abrashi. Kurse të dielën, me 17 korrik do të bëhet edhe zgjedhja e kryesisë dhe delegatëve nga qendra vetëvendosje në Prizren.